Vizita në Turqi mund të mbetet episodi më i rëndësishëm elektoral i Edi Ramës për zgjedhjet e 25 prillit. Ai ka marrë jo vetëm pritjen a la turka dhe mbështetjen personale të Erdoganit, por edhe mekanizmat financiar që mund të ndihmojnë në zgjedhjet e radhës. Pavarësisht se këtu në Tiranë mundohemi ta paraqesim si të humur kryeministrin, e kundërta është e vërtetë. Thënë këtë, për të qenë të drejtë me të vërtetën, nuk mund të mos shtohet se nëse Rama dhe qeveria fitojnë, shqiptarët humbin. Në rrafshin e integrimit, Shqipëria pëson nga flirti me Erdoganin, i cili shihet si kalorës i një islami konservator dhe i autokracisë lindore. Identifikimi miqësisë shqiptaro-turke në termat fesë dhe lidhjeve historike krijon një kontekst të pafavorshëm në rrafshin identitar dhe një valësi kulturore gjithnjë më shumë dëmtuese. Ndërkohë që Rama i shërben projektit të vet politik dhe Erdogani sa luftës së brendshme me gulenistët sa platformës neo-otomane, të dyja bashkë dëmtojnë thelbin e shqiptarizmës, prirjen oksidentale, e cila u themelua nga rilindasit dhe shkonte në kundërrjedh me gjithçka përfaqësonte Turqia e fillim shekullit 20. Turqia, sigurisht, ka ndryshuar shumë bashkë me kohët, por për shqiptarët një gjë mbetet e pandryshueshme: ngulmimi për ta bërë Shqipërinë europiane. Përkundër kësaj, Edi Rama emrin ja ka marrë konicës, fishtës e naimit, duke u vetë quajtur rilindas, por jo rrallë shfaqet në Tiranë, Prizren, Istanbul me maskën e dumbabës. E keqdrejtojmë kritikën dhe e bëjmë të pabesueshme nëse themi si kryeministri është pro-turk, tradhtar e tjerë. Ai nuk është më shumë as më pak se një pragmatist. Tradhtia e tij qëndron në faktin se me shpenzimet e Shqipërisë kryen shokat e veta dhe të partisë.